të trembin. Po ky është një mision që nuk ju tremb. Sot nuk është e hënë. Do nuk besoj se çuditet më njëri kur për rreth dëgjon emrin e dikujt, kryesisht emrat 20 viteve të fundit, po edhe të 30 viteve të fundit. Dëgjon një emër i cili të ngre pushkurrizat në trup. Janë emra që nuk kanë lidhje me Shqipërinë, po o janë shqiptuar keq, o janë të transformuar. Pra ka diçka që nuk shkon me një pjesë të madhe të emrave që vëmë në Shqipëri. Dhe në Reddit, dikush kishte botuar madje edhe një far hulumtimi, një hulumtim bazuar mbi një dokument që është regjistri i gjendjes civile, i grabitur para pak vitesh edhe i nxjerr online, gjendet diku në skuta të errët e internetit, dhe mbi pikërisht mbi këtë dokument, dikush kishte marrë mundimin që të ndante emrat e shqiptarëve të mbas viteve 90, bazuar mbi preardhjen fetare, meqense në atë regjistër gjendeshin gjashtu edhe preardhja fetare njerëzve. Dhe gjeje lloj-lloj çuditërash. Për shembull, gjeje njerëz që konsiderojnë veten katolik, por që kanë emrin Elvis, Clevis dhe gjithë ato emrat e tjerë që mbaron me vis. Sikurse mund të gjeje edhe musliman me emrat Amarildo apo Jürgen apo edhe Kristina madje. Ndërkohë që nuk mungonte emri Mario ndërmjet ortodoksëve, unë gjithmonë kam besuar që emri Mario është një emër që nuk duhet të ishte shumë njerëzor, sidomos për ata që kanë luetur me Super Mario Bros dikur. Megjithatë, ajo ku gjendet ndërmjet shumë emrave ortodoks, pra çuditëra me emra shqiptar. Të gjithë këta të mas 90-s, dhe po t'i shohësh, një pjesë e tyre reflektojnë edhe kulturën televizive të asaj kohe, një pjesë tjetër kulturën sportive. T'i gjen shumë musliman me emrin Klinsmann. Ndërkohë që ne vrejmë një rritje të, do në të rritje të po themi të intensitetit fetar në këtë vënd, por kjo nuk reflektohet për fat mirë të emrat. Ka edhe emra Chuck Norris në qarkullim, gjithmonë flas për mbas viteve 90. Dhe të gjitha këto siç mbajnë një, domethënë kanë mbartë një lloj çudie, janë katër vetë të paktën me emrin Klitor. Dhe unë mund ta kuptoj atë batutën, domethënë batutën e shpjegimit kur mamaja pyet, kur vajza pyet mamën o mama pse kam emrin ku diun. Gëzime, sepse babai ishte një inxhinier shumë i dhënë mbas gëzimeve të jetës dhe kështu davuri dhe emrin ose emrin ku diun Luljeta, sepse babai i dashuronte Lule, dashuronte dhe jetën dhe davuri emrin Luljeta. Por nuk e di se si mund t'ia shpjegosh një klitori, sepse babai ose mamaja larg qoftë ja ka vënë emrin Klitor. Kjo është një pikë pyetje që doja gjejmë ndoshta kurr përgjigjen, të paktën jo këta që kanë këtë emër. Më trëm sidomos intensiteti i madh i emrit Amarildo në emrat e shqiptarve. Pra sa kam dijen e unë, edhe në vende si Portugalia nuk ka shumë Amarildo, pa ja që në vende si Shqipëria pas një lloj do thosha unë pigmenti latin brenda nesh, emri Amarildo bën kokë lart e poshtë. Ka dhe çuditëra të tjera diku. Por unë mendoj që gjëja më e rëndësishme që të bien sy është që ne kemi bërë një masakër me emrat e fëmijëve. Dhe këtu po i referohem dhe emrave të tipit Jason, që shkruhen me x dhe me y, apo Casey, që është si për djem edhe për vajza që shkruhet me y, e të tjera të tjera. Do thosha, përfshirë me këto emrat e rinj, që janë emra biblik, Noel, Joel, Joel, Moë, e tjera tjera, të gjithë këto emra nuk bëjnë gjë tjetër vetëm se tregojnë që kemi një kompleks shumë të madh ndaj preardhjes tonë. Dhe duam që të mos e kujtojmë se nga vim. Mos kemi emra shqiptar, mos kemi emra të gjyshërve, absolutisht asnjë emër i traditës. Të jemi jashtë edhe ata të mendojnë që ne jemi, që nuk jemi shqiptar. Pra duam të bëjmë sikur jemi të jashtëm, duke jetuar brenda. Por, si thot një fjale urtë popullore shqiptare, ti mund ta heqësh shqiptaren nga Shqipëria, por për fat keq, nuk do e, për fat të mirë do thoja unë, nuk e heq dot Shqipërinë nga shqiptare. Kështu që, pavarësisht Jason Liqeve që kemi bërë me Kalamajtan, ne
do bëjmë mu kudo që shkojmë, nga vim dhe kush jemi. Po, e kush jam unë që të ankohem? Jetojmë një vend ku edhe, ku dion, kryegjyshi i njerëz prej feve më simpatike Shqipërisë e ka emrin Edmond. Si Edmond dhe ka emrin Edmond, si emrin një aventurieri të një filmi me, të një libri të vjetër me aventura. Sot nuk është e hënë.